këtë të shtu në emisionin prive mund të ndiqni. Nik Gjelilaj pas tre vitësh në një rol shqiptar, cilat bashkëpunime lanë gjurmë në historinë e muzikës shqiptare. Jonida Vokshi, më mirë prezantuese seksi apo vajza e drejtorit. Mund të ketë një përgjigje tjetër? Shqipëria përsëris kualifikohet në Eurovision. Shpërthejnë dasmat në estrad. Premier, videoklipi më i ri nga Seldi Qalliu, Më duaj si unë të dua ty. Jo vetëm këto, po edhe shumë çka tjetër. Këtë të shtun ora 19:00. Prive emision me Liberta Spahiun.